problematik që na ka shkruar një shikues yni. Ai tregon se është i martuar, por ka çdo herë keq kuptimi me gruan e tij. Thotë se ajo edhe pse i jep premtime që më nuk do të gaboj, këto premtime ajo i shkel megjithse të dytë falen. Ai çdo herë ka tentuar që të jetë sa më i drejtë me të, por edhe kjo ka qenë e kotë, siç e tregon këtu në tekstin që na ka shkruar. Tregon se ka vepruar njëherë në sy të fëmijëve, pra ka dashur ta largojë nga shtëpia të grua, por tani kjo ky veprim çdo herë e brengos. Shikuesi dëshiron që ju ta këshilloni se si duhet të veproj kur përballet me probleme të tilla. Fillimisht duhet kuptuar se raporti ndërmjet bashkëshortëve me një fjalë gruas edhe burrit është një raport që me një fjalë nënkupton jeta, një jetë e tërë me një fjalë. Prandaj edhe duhet ditur se në këtë jetë bashkëshortore, sikur që pjesë e kësaj jete janë në momentet e lumtura, ato ditët kur bashkëshortet njëri me tjetrin janë të kënaqur, gëzohen, i kalojnë momentet e mira e kështu me radhë, pjesë të jetës janë edhe ato momentet pak më nëse mund të quaj më tragjik apo momente kur janë raportet pak më të acarume, kanë keq kuptime të ndërsjellja, nuk vlerësojnë njëri tjetrin apo nuk tentojnë ta kuptojnë njëri tjetrin ashtu si duhet për shkak të rrethanave të ndryshme e kështu me radh. Me një fjalë duhet kuptuar se edhe këto janë pjesë të jetës së bashkëshortisë. Prandaj nuk duhet kuptuar njeriu se bashkëshortia është vetëm e tëra është e bardh apo e tëra është e zezë, po duhet kuptuar se është pjesë e jetës, edhe jeta sikur se që ka në të gëzim, hare e forma të lumtura, jetë të lumtur apo momente të gëzueshme, një ashtu ka edhe hidhrime, fatkesi, keqkuptime e kështu me radhë, e kështu me radhë. Pra duhet nisur nga ky fakt. Prandaj unë e kisha këshillu këtë burr që ta ketë parasysh këtë edhe mos t'i bëj shumë tragjike ato keqkuptimet që mund të ndodhin ndërmjet bashkëshortëve, për arsye se edhe këto janë do thot pjesë të asaj bashkëshortësie. Në anën tjetër duhet ta kemi parasysh edhe çështjen se njeriu nga prirja e tij është që ndoshta shumë më shumë i mba në mendjen e ti gjërat momentet e këshia se sa momentet e mira. Prandaj unë e këshiloj këtë burë që në ato momente kur e ndin vetën që është i paknaqur me atë grua se si ajo nuk e respekton e kështu me radhë, letë ndalet pak dhe letë shikoj atë anën se cilat mund apo cilat janë ato cilësit mira që ai gjithsesi i pëlqen të ajo grua dhe të mundohet të i mendoj ato dhe ta vedisoj vetën se kjo femër që në ato momente, apo kjo grua që në ato momente, ndoshta për të i duket se është ka të i kaluar çdo kufi, paska dhe disa cilësi dhe disa karakteristika që nuk duhet në nënvlerësuar. Prandaj duhet çdo burr, them në të njëjtin kohë edhe çdo grua, që të mundoj ta balancoj vlerësimin e burrit respektivisht gruas duke pasur parasysh këto që i thash. Po gjithsesi unë do ta kisha bërë një vrejtje në këtë rast, ajo çfarë u përmend në këtë pyetje, se si ky në ato hidhrime apo shkëmbime të fjalëve jo të mira, të cilat mund të ndodhë të bëhen ndërmjet bashkëshortëve në raste dhe momente të ndryshme, që mundohet vazhdimisht mos të bëhen këto në prezencën e fëmijëve, për arsye se kjo ndikon gjithsesi në rritjen dhe zhvillimin e tyre. Fëmia në ato momente nuk guxon apo nuk ka mundësi të jetë i anshëm, nuk ka mundësi të jetë logjik, nuk ka mundësi ta vlerësoj situatën si duhet, për arsye se e tëra ajo çfarë e ka plan janë emocionet, prandaj është shumë problematike për të që të shë situata ku janë të tendosura ndërmjet babait dhe nënës së ti. Prandaj duhet pasur kujdes kët. Gjithashtu e kisha këshillu këtë burr që të mundohet në përditshmërinë e tij më së pari të fillojë përmirësimin me veten e tij, të mundohet të jetë shembull në përmirësim, në kuptimin, mos jetë gjithsesi qasja
për ta përmirësuar gruan, vetëm qortimi, apo kritika, apo numrimi i veprave të këqija që ajo vazhdimisht është duke i bërë dhe nuk është duke përmirësu, por të mundohet të përdor një formë, do thotë, të dialogut jo të kësaj natyre, po të natyres duke u mundu ta vlerësoj atë, të mundohet ta lavdroj jo në formë jo të drejt, po duke shpjegu ato veti të mira cilat i përmenda pak më herët, pastaj duke u mundu ndo një vërejtje t'i ajep në ato momente kur ajo është e gatshme t'i pranoj ato, apo momente kur pra arsye se ndërmjet burrit edhe gruas ka momente të natyrave të ndryshme, momente kur edhe i pari edhe i dyti janë në gjendje të bëjnë shumë gjëra për njëri tjetrin, prandaj të shfrytëzohen këto momente që njerëzit t'i sqarojnë këto probleme dhe mendoj apo lus Allahun e madhërisëm që këtë burr dhe këtë grua t'i bashkojnë atë që është hajër dhe që është më së miri për ta dhe t'i bëjnë nga ata cilët i tejkalojnë këto probleme që po them edhe një herë janë pjesë e bashkëshortësisë tek të gjithë njerëzit. Allahu e di. Po me shikoj si ka përmend këtu që ka përdorur alternativa të shumta për ta madje thot qindra herë ka këshilluar për të bërë ajo përmirësime. A mendoni se kjo duhet shkoj pak më lart të kërkojnë nga prindrit e saj apo nga të afërmit që ndikojnë? Nëse ka për qëllim pyetësi se e ka këshilluar vetëm ajo çështja, si thash pak më herët, të ulet dhe t'ja numroj vërejtjet dhe në aspekt çortimi, atëre kjo nuk them se nuk ja ka vle, po ka mundësi që ndikoj negativisht në vend që të ndikoj pozitivisht. Prandaj e them edhe njëherë, nëse ka vepruar në këtë formë, atëherë mos të veproj më në këtë formë, po të mundohet ta përdor metodën e vlerësimit të situatave, pastaj vërejtje të bëhen në momente për cilat fola pak më herët e kështu me radhë. Nëse gjendja është më e eskaluar, që nuk mendoj që është aq e eskaluar, atëherë mund të kërkohet edhe që këta të këshillohen tek babai i kësaj gruaje, apo edhe te babai i burrit, apo te dikush, një person i tretë i cili ka respekt, apo ndaj të cilët kanë respekt ta dy bashkëshort, edhe në këtë formë, nëse është një problem të kësaj natyre që ka nevojë që për ndonjë ndërhyrje, atëherë është e mundshme të bëhet edhe kjo. Mirë, po nëse janë probleme të natyrave që kanë bënë vetëm në mes të burrit edhe gruas, atëherë mendoj që këto mund të tejkalohen, por e domosdoshme është që mos të bëhen vlerësimi i gjërave me nguti. Zoti e di më së miri. Mirë, atëherë do të vazhdojmë me një pyetje tjetër.